Shënohet 1 maj dita e punëtorëve, sot për dikë është feste, për dikë protest. Ndërsa në qendër të Shkupit është protestuar, në periferi të kryeqytetit dhe shumë qytetarë kanë festuar. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese, Vlen dhe BDI përplasen me deklarata për medresen Isabeu. Izraeli në flak pas përhapjes së madhe të zjarrave kërkon ndihmë nga e gjithë bota. Shëndetje, shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Në Shkup sot është protestuar për të drejtat e punëtorëve. Sindikatat kanë organizuar marshe protestuese ndërsa shënohet 1 maj dita e punëtorëve. Kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë, Slobodan Trendafilov, tha se punëtorët kanë shumë arsye për të protestuar, por pak për të festuar. Ndërkohë, nënkryetari i sindikatës në sektorin privat, Ivan Peshevski, tha se 500 euro për punëtorët janë shumë, ndërsa për qeveritarët 5.000 euro tani në Greqi ju duken pak. 1 maj, për dika fest e për dika protest. Qindra qytetarë sot kishin vendosur të protestojnë, duke kërkuar paga më të larta dhe kushte më të mira për punëtorët. Mjaft punuan për gjevrek dhe ujë. Kjo ishte njëra ndër porosi që shkruhej në pankartët e punëtorëve që mbanin në duar. Kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë, Slobodan Trendafilov, tha se punëtorët kanë shumë arsye për të protestuar, por pak për të festuar. Ве молам, макар и символично, да им го завъртите сите грбот како што им го вртам ја, за да почувствуваат како е кога работник ќе ви заврти грб. Sot punëtorët kanë shumë arsye për të protestuar, por pak për të festuar. Sot po protestojmë për paga, sot po shkojmë në kuvent, në odën ekonomike dhe në qeveri, për të thënë se kërkojmë një pagë minimale prej 500 eurosh, se kërkojmë një rritje prej 100 eurosh të gjitha pagave të tjera, se kërkojmë respektimin e marrëveshjeve kolektive për rritjen e pagave dhe se kërkojmë një pagë të denjë për çdo vend pune. Me këtë fjalë, e nisi fjalimin e tij kryetari i Sindikatës për Industri Energjetik dhe Miniera, Igor Gerasov. Vëllezër dhe motra sindikalist, më në fund ran maskat në lëvizjen sindikaliste në Maqedoni. Tani më dihet kush është kush. Punëtorët, ne këtu, kjo është paranoja e lëvizjes sindikaliste e Maqedonisë dhe besoni në periudhën e ardhshme, ashtu sikurse deri më tani do të jemi mbrojtësi i punëtorit. Disa mbajnë pres konferenca me ministra, me funksionar qeveritar, nënshkruajnë ndonjë deklaratë që nuk ekziston. Besoni në periudhën e ardhshme do të jemi ende më të zëshëm, do t'i kërkojmë të drejtat tona. Ndërkaq, nënkryetari i sindikatës në sektorin privat, Ivan Peshevski, tha se 500 euro për punëtorët janë shumë, ndërsa për qeveritarët 5.000 euro që i harxojnë në këtë vikend në Greqi ju duken pak. Kjo protest për ata që 30 vite ne kanë thithur gjakun me pamuk dhe për ata që 500 euro për neve janë shumë, ndërsa tash në Greqi për vikend 5.000 euro janë pak. Kjo nuk është për brohoritje, kjo është për çdo ditë të jemi këtu në rrugë përderisa nuk na i rrisin pagat. Protestuan edhe Sindikata e Kulturës. Ne jemi nga Sindikata e Kulturës dhe sot jemi këtu para se gjithash se sot është 1 maj, ndërsa 1 maj është protest tradicionale e sindikatave, kurse e dyta, të punësuarit në kulturë kanë marrë pagën për muajin mars, e cila nuk është në pajtueshmëri me marrëveshjen kolektive. Protesta filloi nga objekti i sindikatës, pastaj u drejtuan drejt kuvendit dhe më pas marshimi protestues vazhdoi drejt odës ekonomike dhe mbaroi përpara qeverisë.
Ka reaguar vëmëroja në pushtet e cila respekton të drejtat të punëtorëve, por nuk mbështet dhe respekton udhëheqjen politike të sindikatave, siç është thënë Valentin Manasievski nga vëmërot të PMN, akuzon krerët e LSM-s se marrin paga të majme ndërsa i keqpërdorin duke manipuluar krerët e disa sindikatave. Valentin Manasievski nga vëmërot të PMN ka komentuar sot protestën e lidhjes së sindikatave të Maqedonisë. A i tha se vëmërot të PMN mbështet dhe respekton të drejtët e punëtorëve, por nuk mbështet dhe respekton udhëheqjen politike të sindikatave. Manasievski akuzon krerët e LSM-s se marrin paga të majme. Kur Trendafilov flet për pagat e politikanëve, do të ishte mirë të përmenden edhe pagat e sindikalistëve. Ai personalisht merr 75.000 denar në muaj nga të njëjtët punëtorë, ndërsa kolegët e tij madje arrin edhe deri në 130.000 denar. Si presim që Trendafilov t'i kuptoj punëtorët, shpjegoni se deri më çfarë mase ai simpatizon pozicionin e punëtorëve kur ata marrin paga prej 2.000 eurosh. Si ka mundësi që qëndrimet e tij janë të njëjta me SDS-n dhe levicën e BDI-n. Manasievski nga VMRO pyet publikisht se çfarë kërkoi Trendafilov në takimin e fundit me LSDM-n, ndërsa shtoi se pretendimet e LSM-s se po mbron punëtorët janë të kota, pasi sipas tij ai në ndërkohë bën marrëveshje me LSDM-n. VMRO DPMN e ta što je zgolimi minimalna. VMRO DPMN është ajo që rriti pagën minimale, VMRO DPMN është ajo që luftoi për një dinamik të re të rritjes së pagave, kushte më të mira dhe një jetë dinjitoze për çdo person. Ne i kuptojmë sfidat e punëtorëve, e dim se çfarë po kalojnë ata dhe për këtë arsye në përputhje me rrethanat reale kemi marrë dhe do të vazhdojmë të marrim masa konkrete për të përmirësuar gjendjen e tyre. Manasievski nuk u përmbajt as pak në kritikat e tij ndaj Trendafilovit, për të cilin tha se vepron si politikan nga një organizatë lokale e partisë së LSDM-s. Përderisa në qendër të Shkupit është protestuar, në periferi të kryeqytetit shumë qytetarë kanë festuar, në parkun e Starajit qytetarët kanë festuar edhe me këngë valle. Ta ndjekim kronikën në video. Ndonë se një pjesë e qytetarëve për ditën e 1 majit kanë vendosur të protestojnë. Një pjesë e madhe e qytetarëve kanë vendosur të mos protestojnë dhe të dalin të relaksohen me familjarët e tyre në përparqet dhe vendet rekreative që i ka vendi jonë. Më të lumtur në këtë rast ishin fëmijët, të cilët loznin me shokët lojra nga më të ndryshmet. Pse ki ardhën? Marë nuk kënaq me Me shumë. kanë ki ardhën? Me babin. A ki luj deshti? Ka pa? E më kënaq. Me kanë ki ardhën? Me shoqe me lujt. Kam ardhë me lujt me shokët e jem. Kam marë më kënaq. A ki me lujt me shoqe me kushërina? Pa, Me kanë ki ardhën me babin? pa. Sepse kanë ardhur pikërisht në Saraj, treguan edhe disa të rinj. Shumë mirë valla. Edhe parkingin qash e këshin regullu pak, kur ina pushim vina këtu. Po veç për një majmë, se... Mirë duke. Veç këngëve dhe vallave, me të madhe në Saraj, thot piqej edhe mishi. Ndryshe në organizim të komunës së Sarajit dhe disa organizatave në qendrën rekreative në Saraj, u organizua dhe festival në të cilën performuan ansamblet të këngëve dhe vallave si nga vendi, po edhe nga Kosova, Turqia e vende të tjera. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese që të shfuqizohet miratimi i qeverisë që BFI-s t'i lejohet themelimi i shkollës së mesme private, ka reaguar partitë shqiptare. Megjithatë, ata kanë përdorur edhe këtë rast për t'i drejtuar njëra tjetrës akuza. Nga BDI thanë se Vlen nuk po përfaqëson shqiptarët në vend që të mbrojë qytetarët, po i mbron interesat e veta, ndërkohë nga Vlen akuzuan se kjo është pasojë e keq qeverisjes së BDI-s. Partitë politike shqiptare në opozitë dhe pushtet kanë reaguar pas vendimit të gjykatës kushtetuese me të cilën ia ndalon Bashkësisë Fetare Islame që të themelojë shkollë të mesme private. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim kanë dënuar këtë vendim duke e quajtur atë politik dhe antikushtetues. Ata kanë akuzuar Vlenin që është në qeveri se në vend që të mbrojnë qytetarët, ata mbrojnë kariket dhe shefat e tyre.
Ky vendim është sulmi drejt për drejt ndaj lirisë fetare, ndaj dinjitetit të komunitetit musliman dhe ndaj një të drejte që u fitua si korrigjim i një padrejtësie historike gjatë qeverisë së udhëhequr nga BDI. Dhe kjo nuk është thjesht një çështje gjyqësore, kjo është betejë për dinjitetin kolektiv, por më rëndë se vendimi i gjykatës është heqtja e turpshme e përfaqësuesve shqiptar në këtë qeveri. Në vend që të protestojnë, ata heqtin, në vend që të japin dorëheqje, ata justifikojnë. Në lidhje me këtë vendim ka reaguar edhe kryetari i Lëvizjes Populli Skender Recep Zeti, ku sipas tij, kjo është shkelje e rëndë e të drejtave të garantuara nga kushtetuta. Absurdi më i madh është se me diplomën e medreses Isabeu mund të vazhdosh në universitete prestigjioze në Turqi dhe në rajon, madje edhe në vendet perëndimore, por jo në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në shtetin ku kjo medrese është e themeluar. Kjo nuk është as gabim e as rastësi, kjo është një politikë e qëllimshme diskriminimi dhe një sulm i organizuar ndaj identitetit dhe ekzistencës sonë. Ndërkaq nga Vlen kanë akuzuar se me këtë vendim doli e vërteta në sheq se medresia nuk është akredituar kurrë në mënyrë të ligjshme dhe se BDI vetëm e përdori për qëllime politike. Vendimi i sotëm e vërteton përfundimisht se BDI nuk ka zgjidhur asnjë çështje shqiptare me ligj dhe kushtetutë, por vetëm ka gënjur dhe ka mashtruar për vota. Medreseja Isabeu nuk do të përdoret më për lojra të ndyra politike dhe fushata boshe. Ne jemi duke punuar për një zgjidhje përmes së cilës kjo çështje do të mbyllet përfundimisht një herë e mirë larg manipulimeve të së kaluarës dhe afër drejtësisë së merituar për shqiptarët. Gjykata kushtetuese në seancën e së mërkurës shfuqizoi vendimin për dhënien e miratimit për themelimin e shkollës private të mesme Medresia Isabeu në Kondov, e cila u miratua nga ana e qeverisë më 26 mars në vitin 2024. Me këtë, nxënësve të medreses u pamundsohet që të regjistrohen në universitetet në vend. BFI nga ana tjetër në reagimin e saj paralajmëroi betejë juridike në lidhje me këtë rast. Ata informuan se veç më kanë iniciuar procedurën e gjykatën kushtetuese për vlerësimin e kushtetueshmërisë së nenit 7 të ligjit për arsimin e mesëm, me cilin nuk lejohet mësimi fetar në shkollat e mesme, me arsyetimin se i njëjti është në kundërshtim me amandamentin 7 dhe neni 22 të Kushtetutës së Maqedonisë së Veriut, i cili çdo qytetari i garanton lirinë dhe mundësinë për arsim fetar në shkolla fetare të organizuara nga BFI dhe Komi. Përplasje verbale ka pasur edhe në kampin politik Maqedonas. LSDM po akuzon ministrat e qeverisë se kanë bërë harxhime të mëdha në kurriz të qytetarëve të vendit. Ndërkohë, VMRO ka reaguar me kundër akuza dërguar mediave, thonë se kanë haruar që pikërisht ministrat e tyre harxhonin qindra mijëra euro për koktej, hotele dhe aplikacione mobile të shtrejta. LSDM opozitare akuzon pushtetin se i ka harxuar 30.000 euro për ushqime luksoze në për restorante për vetëm 4 muaj. Sipas zëdhënëses së partisë Bogdanka Kuzeska, derisa punëtorët numërojnë ditët për të arritur te paga, ministrat e VMRO të BMN-s harxojnë 10.000 euro për ushqime. Listën e kryesojnë, siç thot ajo, ministri i jashtëm Tim Çmucunski, ministri i drejtësisë Igor Filkov dhe i kulturës Zoran Lutkov. E besoni apo jo, në 4 muajt e parë të vitit kjo qeveri ka shpenzuar mbi 30.000 euro në për restorante të shtrejta në Shkup. Festa Dreka Darka kanë paguar pothuajse të gjithë ministrat, ndërsa faturat të cilat janë të qasshme në financat të hapura janë të larta. Disa pagesa janë në vlerë prej 3.000 eurosh. Ndaj këtyre akuzave është përgjigjur VMRO me kundër akuza. Përmes një komunikate dërguar mediave, thonë se kanë harruar që pikërisht ministrat e tyre harxhonin qindra mijëra euro për koktej, hotele dhe aplikacione mobile nga 300.000 euro. Kuzeska të përgjigjet qartë se sa para u vodhën nga shefat e saj në ato tendera në 4 sy, pa shpallje dhe konkurrencë. Sa herë stafi juaj udhtoi me aeroplan privat ndërsa njerëzit ishin të mbyllur në shtëpitë e tyre. Nuk ju shqetëson luksi, ju shqetëson që nuk jeni më në pushtet. Këto akuzat të partive më të mëdha maqedonase po bëhen në ditën ndërkombëtare të punëtorëve, të cilët po kërkojnë që paga minimale të bëhet 500 euro. Bashkë raportuesit e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës Sibel Arslan dhe Josep Orelli pas kryerjes së monitorimit në vend vlerësuan se Maqedonia është një shtet demokratik ku respektohen në përgjithësi liritë politike, të drejtat e lirisë, shoqërimit, tubimit dhe shprehjes, si dhe
pluralizmi mediatik. Megjithatë, ata theksojnë se ende ekziston një nevojë urgjente për të reformuar kuadri zgjedhor në përputhje me rekomandimet e zyres së OSBE-s për institucionet demokratike dhe të drejtat e njeriut dhe Komisionit të Venedikut të Këshillit të Evropës. Delegacioni qeveritari kryesuar nga Ministri i Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme Timço Mocunski, Ministri i Kulturës dhe Turizmit Zoran Ljutkov dhe Sekretari i Përgjithshëm i Qeverisë Igor Janushev sot morën pjesë në ditën kombëtare të ekspozitës botërore Expo 2025 në Japoni. Përshtypje të forta la pika dhe paraqitja e ansamblit kombëtar Tanec, i cili hapi ditën e sotme. Pavioni Maqedonës është i pasur me ekspozita tradicionale, por vëmendjen më të madhe e tërheq pikërisht ajo e arkitektit japones Kenzo Tange, i cili e projektoi Shkupin pas tërmetit të vitit 1963. Si qeveri, mbetemi të përkushtuar në afirmimin e Maqedonisë. Pjesëmarrja në Expo 2025 është edhe një dëshmi për këtë, ka deklaruar zëdhënësja Maria Miteva. Në Kosovë, deputetët dështuan për të 9ën herë radhazi në përpjekjen e tyre për ta konstituuar kuvendin. Kryesuesi seancës konstituive Avni Deari nga Lëvizja Vetëvendosje kërkoi që votimi për kryetar të kuvendit të bëhet në mënyrë të fshehtë, gjë që u refuzua nga partitë e tjera. Procesi ka ngecur prej javësh pasi partia fituese Lëvizja Vetëvendosje nuk u arrin të sigurojë votat e nevojshme për kandidatën e saj për kryetare të kuvendit Albulena Haxhiun. Ky dështim vjen pas takimit të pasuksesshëm ndërmjet kreut të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti dhe atij të Partisë Demokratike Memli Krasniqi. Ka dy pjesë të mëdhat në zonat malore midis Tel Avivit dhe Jerusalemit janë përfshirë në zjarre masive të cilësuar si më të mëdhat në historinë e vendit. Shkaku i saktë i zjarreve ende nuk është përcaktuar, por autoritetet po hetojnë mundësinë e zjarrvënies së qëllimshme. Disa persona janë arrestuar, ndërkohë politikanë dhe opinionistë të njohur në Izrael po e fajsojnë Hamasin për nxitje të zjarrvënies. Një zjarr i cili nisi mëngjesin e 30 prillit në zonat pyjore mes Tel Avivit dhe Jerusalemit u përhap me shpejtësi për shkak të erave të forta dhe kushteve të thata. Sipas autoriteteve izraelite, raportohet të jenë prekur rreth 12.000 hektar. Kryeministri Benjamin Netanyahu e ka shpallur situatën si një emergjencë kombëtare. Izraeli po përballet me një nga zjarret më të mëdha dhe më shkatërruese në historinë e tij. Sipas agjencisë Anadolu, zjarret vazhdojnë në 11 pika pyjore. $119 ekipe zjarrfikse dhe 10 aeroplan zjarrfikës vazhdojnë të luftojnë zjarrin në rajonin malor të Kutsit, përkatësisht në 11 pika ku vazhdon zjarri. Lidhur me thirrjen e Izraelit për ndihmë ndërkombëtare për shkak të zjarreve që nuk u arritën të vendosen nën kontroll, thuhet se pritet që brenda ditës të mbërrijnë 8 aeroplan zjarrfikës nga administrata qiproite greke dhe Italia.
kreu i Këshillit Rajonal Avishai Cohen tha se ekziston mundësia që zjarri të përfshijë zonat e banuara, ndër tjera i njoftoi se kanë evakuuar afër 10.000 njerëz dhe se u kanë ofruar atyre shërbime strehimi. Nga ana tjetër, në lajmin e gazetës Times of Israel thuhet se ata që u evakuuan nga zona me Vohoron për shkak të rrezikut të përhapjes së zjarrit u lejuan të kthehen në shtëpitë e tyre pas 18 orësh. Shkaku i saktë i zjarreve ende nuk është përcaktuar, por autoritetet po hetojnë mundësinë e zjarrvënies së qëllimshme. Disa persona janë arrestuar në ndyshimin për përfshirje në zjarrvënie. Derisa Izraeli po përballet me fatkeqësi natyrore, populli palestinez në Gaza po vazhdon të përballet nga një fatkeqësi e madhe shkaktuar nga dora e njeriut, konkretisht nga dora e drejtuesve me mendësi gjenocidale që aktualisht janë duke udhëhequr shtetin sionist. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë në Gaza ka përditësuar të dhënat për fushatën e vrasjeve ku të paktën 52.400 palestinez janë vrarë dhe 118.000 janë plagosur. Ndërsa po përballet me zjarret, Izraeli po vazhdon fushatën e përditshme të vrasjeve në Gaza. Raportohet se të paktën 14 palestinezë janë vrarë gjatë ditës së sotshme. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë në Gaza ka përditësuar të dhënat për fushatën e deritanishme gjenocidale në enklav. Raportohet për të paktën 52.400 palestinezë të vrarë dhe 118.014 të plagosur. Mira persona të zhdukur në rënoja supozohet të kenë vdekur. Ndërkohë, zyra e OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare ka bërë të ditur se 92% e foshnjeve në Gaza janë të privuar nga ushqimi bazë për shkak të sulmeve të vazhdueshme të Izraelit, blokadës dhe mbylljes së kufive të enklavës palestineze. Zyra e përfaqësuesit të OKB-s në territoret e pushtuara palestineze theksoi se në muajin prill krahasuar me muajin e mëparshëm është rritur me 80% numri i fëmijëve që vuajnë nga uria, që sëmuren dhe marrin trajtim për keq ushqyerjen për shkak të pengesës së hyrjes së ndihmave nga mbyllja e pikave kufitare nga Izraeli. Tek foshnjat, kjo situatë mund të çojë në rreziqe serioze shëndetësore që mund të vazhdojnë për gjatë gjithë jetës. Paralajmërojnë ata, sipas organit të OKB-s, 65% e palestinezëve në rripin e Gazës gjithashtu nuk kanë qasje në ujë të pijshëm. Kjo ishte e gjitha që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.